Vërtet, mendon Ilir Meta se duke dalë për ditë në televizor, do të bëjë që njerëzit harrojnë atë që panë me sytë e tyre, e dëgjojnë me veshët e tyre? Vërtet, mendon Ilir Meta se duke dalë për ditë në televizor, do të bëjë që njerëzit harrojnë që ai është thjesht e vetëm një hajdut e matrapaz me bllok në dorë? Ne e kuptojmë që Ilir Metës i ka ikur mendja. Si çdo t'i ikte mendja çdo hajduti që pasi kapet me presh në dorë, pret të përballet me drejtsinë. Po për këtë Ilir Metës ja ka fajin vetëm Ilir Meta. E ftojmë Ilir Metën që të qetësohet e të bashkëpunojmë me drejtsinë, duke dorëzuar bllokun e duke rrëfyer kusarit e tij. Sepse kështu ndoshta do ta lehtësoj sado pak pozitën e tij përballë ligjit.